got problems, know you at the bottom, know you took a loss today. Everybody want bottles, living for a throttle, you just want ball today. Qysh me bo qatë video që tash e fillojna me njëherë. Jam të përdor Premiere Pro 2021. E kom qeli e kom bëni projekt 3. Ta shkri që na vjet me bo është me më një video edhe një muzik me përshtot. Unë i kom marrë qëto dyja që ma marrëmenja që jam përshtot. Që kopim video, ne bëjmë drag and drop. Edhe zonin e bëjmë drag and drop poshtë. Zonin e kam pak më ndryshë une se jam pak i smut, po të është ta me bo qëtë video sot edhe pe bojna. Për momentin video ne kena qështo. Paspori që ka përdu me bo është që video me nga dalësu pak, se kjo qika është të kësuj pak se shumë shpejt. Edhe që kjo video është 4K25 frame për sekund që është pak shtirë me stabilizu, po mujna me bo me optical flow edhe del ka që interesant. Edhe përshkojna bëjna speed 70, edhe qëtu të time interpolation e bëjna optical flow që mos me u bo së kurtu ka qitë video. Edhe shkojmë ok. Tash efektin përqesu me një adjustment layer. Shkojnë atë që qështu new item edhe adjustment layer. Ok. Edhe mujna me bo direct rename që me edit se qfar efekti këna shtin ta. Edhe kështu këna me qitë directional blur. Ok. E bojna drag and drop. Edhe e zgosëm për shemëll 70 sekunda që unë e përdu me nreq. Edhe tash e selektojna adjustment layer. Edhe shkojnë atë effects. Edhe lypëm qatë effect që shtash. Directional blur. E bojmë drag and drop të adjustment layer. Kështë që kam i bo kështu blur. E bojmë blur strength të këshymi deri sa përna i marrë menja që është mirë. 50 e kësha leonën e. Edhe tash ke directional blur kena me leon vesh ku ka bit të ankohën. Jo me leon vesh non stop sa ashtu bëhet bajat. Po për shemëll 4, 5, 6, 7, 8. Qështu kena me leon për bit. Kështë që na vjot me bo është me bo cut qëto. Edhe me këshyr 2 frame ma shumë se kësha leon. 1 ose 2 është taman. Shkojmë këto të bita tjetër, edhe këto 1, 2. Këto e hekom. Klikojna shkojnë një D për me e fshin, që i bjen delete. Shkojna prap këto, 2 frame-a. Pe fshim këta, une e kryta, edhe pe bojna tash render, që me në mujt me bo play ma let. By the way, kjo është vesh një efekt që mujna me përdur, ka efekte shumë të ndryshme që ti mundesh me bo edhe me provu edhe vetë, pse jo. Dhe tash pe këshyrëm. Shumë mirë është, po pëlqen po du që kur po këcen kjo me pos edhe lëvizje kamera halo ma shumë. Kalibrit kamera po du halo ma shumë e ishtu lëvizje. Që që bojmë ata, shkojmë të effects edhe e lypum transform. Edhe e bojmë drag and drop të video. Tani të transformi, për shembull shkojna në fillim me mouse, që ta use compositions shutter angle e nolum, edhe shutter angle e bojmë 180. Edhe ta shkojmë të position, scale height, scale width, edhe rotation, i bojmë me keyframes, edhe shkojna për shembull 3 sekunda për para, edhe e bojmë rotation për shembull 3, scale width edhe height e bojmë 105, zoom in, edhe position për shembull mujna me mru pak. Tani kthehum prap këtu te veni, edhe mujna me i bo krejt me orën fillim, edhe tash prap mujna me i bo zoom in, sikur porzit. Hajde e kqyrëm. Që tash? Për fund që kësha shtu, i shkon që qëtët zezat onash mos më pengu mu, po mujna me bo crop bars me prej, edhe me bo pak mas cinematic qysh janë marakle njerës. Qysh e bojna, e shtojmë një adjustment layer, janë rojna emrin, e bojmë drag and drop, këto. Do më thonë qëtët zezat nalt edhe qëta posht, unë e s'pëdu me i po. Shkojmë të effects edhe e lipëm crop, e bojmë drag and drop, edhe shkojna posht. Ta shtet topi, mujna me bo ose 14 ose 12.5, mu dëk 12.5 taman se kjo qika kom pak si offer kamerës, edhe me bo 14 u prejke pak si shumë. Kështu që e bojmë 12.5. Hajde për këshyrëm. Edhe një bonus tip që po du m'ja udhon është me provu për shemëll, qësoj video, pja hekum transformin e këta, mujna me bo si ghost mode. E pani që ta duplifikim, dhe më thonë e manualet të në trust edhe e ngrani për pjetë. Për me bo ghost mode, njonën du të me bo pak ma kadale me shku, dhe më thonë sëkur levizjet njerë mi bo njona, tani me orë tjetra për mas. A përshane që kjo është 70% speedin e ka, soj tjetërës mujna mja ull speedin edhe pak, që për shemë dhe jelena 67%. Edhe shkojmë të blend mode këtu, të normal, e ndrojna, e bojna exclusion, edhe ja ullëm opacity dikon 20%. Qëre ta shpo do këtë.
everybody starving. Dhe më thonë, e krijon sikur një lloj hiezimit vetin që po e përcjell ta. Ç'ke ka rreth këtyre dy efekteve, shpresoj që ju kanë pëlqyer. Nëse ju kanë pëlqyer, bëni like videon, bëni edhe subscribe edhe shkruajini koment nëse doni me ditë një tutorial. Unë e këshyre nëse na pëlqen e bëjmë se jo. Shihemi në videon e ardhshme. Peace out.